Të kushterët ortodoks, këto të diel, kujtojnë thirrjen dhe ftesën që u bëri Krishti dishepujve të ti. Kjo ftesë është aktuale edhe sot. Zoti Krishti fton njerëzit në shpëtim, i fton besimtarët e ti të ndjekin atë dhe të bënë dishepuj të ti. Ungjëlli i sotëm i fton të gjithë njerëzit, jo vetëm të besojnë Perëndisë, por edhe të ndjekin atë. Ka ndryshim të madh midis të besuarit dhe të ndjekurit. Kur besimtarët pranojnë të ndjekin Zotin dhe fjalën e ti, do të thotë se pranojnë vullnetin e ti në jetët e tyre dhe ndryshojnë mënyrën e të jetuarit. Që të pasosh Krishtin dhe shembullin e tij, do të thotë të duash si deshi ai, pa interes. Të falësh siç fali ai, pa kushte. Të shërbesh siç shërbeu ai, me vetë sakrifikim. Të ngushëllosh të tjerët si bëri dhe ai, me dashuri. Dashuria për Perëndin kalon nga njeriu i afërm. Kjo dashuri kërkon të kapërcejmë smirën, inatin, zemërimin, individualizmin, paragjykimin, egoizmin dhe t'i duam të afërmit tan pa paragjykim. Mesazhi kryesor i ditës së sotme i fton besimtarët të ndjekin shembullin e Zotit, i cili e transformon jetën e njeriu që e mbush me hirin e tij hyjnor.